Çmimi rallës është ndryshe nga çmimet që lam deri më tani. Është ndryshe, por jo më pak I diskutueshëm. E kam fjalën për politikanin më I mirë I vitit. Ndjekim nominimet. Best and North, edicioni 5. Politikani I vitit, Romeo Gurakuqi, Ditmir Bushati, Senida Mesi, Izmira Ulçinaku. Për të dhënë të çmim, ftojmë në skenë drejtoreshën e drejtorisë së diplomacisë, zonjën Donika Hoxha. Mbrëma të gjithëve, ndihem vërtet e emocionuar për tre arsye sonte. Së pari, sepse ndihem jam në Shkodër sot, edhe Shkodra është shumë e rëndësishme për gjithë Shqipërinë. Së dyti, se jam në shtëpinë e artit të Shkodrës, mes këtyre njerëzve të nderuar, shumë prej të cilëve na kanë shoqëruar gjatë rritjes në skena dhe ekrane. Faleminderit të gjithëve. Dhe së treti, sepse çmimi që do të jap, si politikani më I mirë I vitit, është për ministrin, për Evropën dhe punët e jashtme, zotin Ditmir Bushati. Ministrin zotin Ditmir Bushati nuk e kemi sonte të pranishëm, pavarësisht se dëshira e tij ishte shumë e madhe të ishte sonte këtu në Shkodër, për shkak të obligimeve të tij, pasi sonte ishte një takim me ministrin e jashtëm grek. Sonte do të vi ta tërheq çmimin e tij, këshilltari I ministrit të jashtëm, zoti Enzo Shiaku. E ftojmë në skenë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Shkurtimisht dëshoj që në emër të ministrit për Evropën dhe punët e jashtme, zotit Ditmir Bushati, t'ju falenderoj për të çmim sa simbolik aq edhe domethënës. Faleminderit. Faleminderit. Sa më shumë suksese.